Ardit Mustafa Raj, Rena Gjoka dhe Flora Aradinaj janë tre gjyshtarë që do të shyrtojnë në themel procesin gjyshtorën da ishë minisër të brënqëm se mirë të iri. Shorti edhur në gjykatë në krimeve të rënda ka përcaktuar këtë trup, ndërsta data kur të filloj gjyshtë ende nuk është bërë publike. Ta iri përfundoj pandejor pas 18 muaj e timesh, ishë ministri më akuzat duke parlajmëruar se nuk do të bëhe kolaj kur bani drejtsis, dhe se tani është koha e tij për të folur. Tahiri do të gjykohet për akuzat e trafikut ndërkombëtar në të drogës, grup të strukturuar kriminal dhe veprime në kuadër të këtij grupi. Ish-ministri ka kërkuar gjykim të shkurtuar kërkesë e cila do të shqyrtohet në gjyqin që pritet të fillojë, së bashku me Sajmir Tahirin të pandehur në këtë proces, për të njëjtat akuza janë dhe tre zyrtarë të policisë së Florës, Jael Çela, Gjergj Kohila dhe Sokol Bode. Si pas prokuroris këta persona në bashkëpunim e njëri tjetrin, kanë favorizuar grupin e abilajve në trafikun e kanabisit nga Vlora drejt Italisë.